Ky realiteti sotëm shqiptar. Sot, që një demokrat apo një paparti të gëzoj të drejten që meriton e ka të pamundur, sepse shteti një partiak garanton në mënyrë edhe të paligjshme favoret e partisë që sundon në dhunim flagrant të parimeve demokratike. Janë sot me mira. Demokratë të cilët kanë fituar gjyqje dhe s'marrin dot asnjë të drejtë pavarësisht nga gjyqi. Janë me mira të tjerë që asnjë u shqyrtohen fare ankesat. Janë me mira të tjerë sot po më tregon të një demokrat. Hapa një derë të një objekti, gjithçka në lidhje të plot organike, jam bin 4 inspektor, ndërtim pa leje, hapi derën shtëpinë e tij, në dyqanin e tij. Një kohë kur kërcasin pallatet e salilarit e salilarve, në një kohë kur shtohen 14-15 kate pa pyet fare dhe s'ndodh asgjë për kundër asnjë. Për faktin se ata janë klientele qeverisë, kurse ky është një demokrat. Tjetrit i vjet shiriti i krimit se ke instaluar nërmarin vetëm se është deputet i partisë demokratike, ke vendosë nërmarin, ke marrë me qera një objekt pa leje, dërtur, pa çka sa ishte me leje si gjithë objektet tjera. Kurse ministri dele dhe bën show për palatin ngjitur me shtëpinë e tij, të nesëmën palati shtonë dhe i kap tjetër.